ç'është Krishti, shkruar nga Meleti, mitropolit i Nikopolit, botimi Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Ç'është Krishti, pjesa e dytë. Ç'është biri i Perëndisë. Besoj në një Perëndi, atë të tërfuqishëm, dhe në një Zot, Isu Krishtin, birin e Perëndisë, të vetëm lindurin, që lindi prej Atit para gjithë shekujve. Dritë prej drite, Perëndi i vërtet prej Perëndie të vërtet, të lindur e jo të bërë, që ka të qenët me Atin, me antët të cilit u bën të gjitha, shkëputur nga simboli i besimit. Dyherë, biri Perëndisë lindi para shekujsh nga Ati si pas Perëndisë, në ditët e fundit për ne dhe për shpëtimin ton si pas njerëzimit. Ju përgjigjen, nuk të gjuaj me gurë për veprat e tua të mira, por mëkatin e blasfemisë tënde, sepse, ndërsa je njeri, bën veten tënde Perëndi. Shkrimi i shenjtë, më konkretisht Dhjata e Vjetër, përdor fjallën Perëndi në mënyrë shpërdoruese. Quan Perëndi dhe disa njerëz si për shembull në vargun 8 dhe 6, Perëndi thot për gjykatësit, unë thash jemi Perëndi. Mjafton dhe të thosht e Krishti i Hebrejnve, me atë kuptim quaj dhe unë veten time, biri Perëndis dhe Perëndi, por Krishti nuk tha diçka të tillë. Përkundrazi theksoj, unë nuk jam Perëndi me kuptim shpërdorues. I Mat është i tëri tek unë, dhe unë i tëri tek I Mat. Këto fjalë, hebrejt i kuptuan drejt. Kuptuan se Krishti u thoshte, unë jam Perëndi i vërtet. Unë jam i njëjt me Atin, unë dhe Ati jemi një. Por hebrejt nuk deshën të pranonin, nuk deshën të verifikonin. Mos vall ka të drejt. Përse? Atyre u mbetën në mendje ato që thoshte Krishti. Blasfemonin dhe donin ta dënonin sipas ligjit të Mojsiut në vdekje me gur. Sundimtari i përjetshëm. Përse hebrejt e kryqëzuan Krishtin? Përse u bën Perëndi vrasës? Sepse lan veten të mbushen me paragjykime kundër tij. Paragjykimi i verboj. Hebrejt që shpallnin ligjin kishin idenë gabuar se shpëtimi sigurohej me ruajtje skolastike të urdhrave të tij. Skolastika e tyre kishte arritur deri aty sa ta quanin të palejueshme shkeljen e pushimit të së shtunës nga një mjek për t'i dhënë këshilla të sëmurit. Krishti shkelte dukshëm interpretimin e urdhrave të shpallësve të ligjit, dhe shpallësit e ligjit nxorën për të përfundimin. Ky njeri nuk mund të jetë zbatues i fjalës së Perëndisë, me që nuk respekton të shtunën. Kjo ide i bëri të mbusheshin me paragjykime, dhe sa më shumë çudira bënte Krishti, aq më shumë rritej paragjykimi i tyre, aq më shumë e urrenin atë. Por me çfarë justifikimi të shfarosnin? Paragjykimi i tyre i shtyu në një popularitet të paligjshëm. Kapen nga demonstrimet popullore të hyrjes së tij triumfuese në Jerusalem, dhe gati akuza, përgatit revolucion, por me Romën nuk do t'ja dalë mban, do mundet dhe do paguaj populli i mirë, dhe do të kalojnë Romakët dhe do të pushtojnë vendin dhe kombin. Disa në këshill, Josifi dhe Nikodhimi, shohin se paragjykimi u dheheq në rrugë mëkatare, dhe nuk pranojnë të bien dakord. Por ndërhyn kryeprifti Kajafa. Na le vërtis, thot,
të vdes një njeri për popullin, se sa të humbas gjithë kombi. Dhe me të thënë e me të bërë. E arrestojnë dhe e qojnë në gjyqë si krye ngritës. Fillon gjyqi me kryetar kryepriftin Kajafa. Gjyqi çuditshëm pa akt akuz. Më parë e arrestuan dhe pastaj u përpoqën të nxirrnin akt akuzën, por nuk ja arritën. I suj duke parë se në çmënyrë zhvillohej gjyqi, nuk bëri asnjë vërejtje. Heshti. Nuk kishte ardhur në tokë të bënte kryengritje kundër Romës, që populli ta nderonte si zot, dhe nuk donte të vdiste si kryengritës. Ai kishte ardhur si biri Perëndis, të ndriçonte botën me mësimet e tij, ta shenjtëronte me flijimin e tij. Dhe donte për këtë të vdiste si biri Perëndis, as te Mesia, por duke harruar dinakërinë e tij, mbajti qëndrim të drejtë dhe i tha Jesuit: Në emër të Perëndisë së gjallë, na thuaj. Je biri të bekuarit Perëndi? Po apo jo? Dhe Krishti që e priste këtë pyetje u përgjigj: Po, un jam. Dhe do të vi koha që do të më shikoni mua, birin e njeriut, të rinë në të djathtë të fuqisë së madhe. Dhe përsëri të vi si për reve të qellit. Me atë përgjigje të tij, Krishti dha për vete një dëshmi të trefisht. Po, un jam biri Perëndis, rrin në të djathtë të fuqisë së tij, do të vi prap me lavdi si për reve të qellit të gjykoj botën. Por këshilli, gjyqi i lartë, nuk u pengua në dëshmin e profetit Daniel. Përse? Mos vallë nuk kuptuan çfarë u tha Krishti? Sigurisht e kuptuan dhe shumë mirë madje. Në atë epokë, hebrejt nuk ishin as të egër, as primitiv. Ishin një popull jo vetëm fetar, por edhe me kulturë dhe qytetërim të lartë, sepse edhe izraelitët më të thjeshtë e dinin me hollësi Thjatën e Vjetër. Dhe të mos harrojmë për asnjë çast se këshillin e përbënin personalitetet më të ditura dhe më të njohura të Izraelit. Nuk lejohet jo vetëm ta thosë njeri, por edhe ta mendoj, se ata nuk kuptua në këshill çfarë u tha Krishti. Për njerëzit që i dinin fjalët e shkrimeve të shenjta në majtë të kishtërinjve, fjalët e Krishtit ishin shumë të thjeshta, shumë të qarta, të pastra. Gjykatësit, antarë të këshillit, u gjendë në pozita të vështira. Duhet të bënin një nga të dyja. Ose të njihnin Jesuin bir Perëndie dhe Perëndi, ose të mos e njihnin dhe ta quanin mëkatar dhe të pafe. Ata parapëlqyen të dytën. Kajafa, kur dëgjoi fjalët e Jesuit, hapi syt i revoltuar për atë që Jesui guxoi dhe bëri për veten e tij. Dhe pyeti antarët e këshillit. Si thoni, duhet të kërkojmë dëshmi të tjera për blasfemin e ti? Nuk mjafton një rrëfim i tillë nga ana e ti? Mjafton, dëshmim duhet i jepet, të dënohet me vdekje. Kështu Jesui u dënua me vdekje nga gjyqi i lartë i Izraelit, sepse tha se ishte biri Perëndis. Ky ishte proklamimi më zyrtar. Jesui predikonte se ishte biri Perëndis, ai ishte Perëndia. Sundimtari shpirtëror i Izraelit, kryeprifti Kajafa, përpara gjyqit të lartë dhe trupit gjykues të Izraelit, me mënyrën më zyrtare dhe penale, në emër të Perëndis, shtyu Jesuin të thotë nëse ishte bir i Perëndis së gjallë. Jesui duke dëgjuar ju përgjigj: Po, un jam. Këshilli e dënoi me vdekje, sepse tha se ishte biri Perëndis. Mund të bëhej proklamim më zyrtar se ai që Jesui shpallte dhe thoshte se ishte biri Perëndis? Pa paragjykime. Një ateist i ditur deshi dikur të vërtetonte vetë nëse Krishti thoshte se ishte Perëndi. Mori Dhjatën e Re dhe studioi ungjend me thjeshtësi, pa paragjykime, dhe arriti në përfundimin.
kur studion unë gjindë dhe nuk shenë në to se Krishti predikon dhe se ishte biri Perëndis, ai njeri, ose ka paragjykime sa që i mungon fuqia të shoh dhe të gjykoj, ose ka kufizime në mendimin e ti. Në gjendje, edhe më të keqë është njeriu, që ndërsa nuk lexoj kur unë gjindë me seriozitet, shpre mendime me përgjegjësi. Çfarë thot logjika? Lewis, profesori i filologjisë angleze në Universitetin e Cambridge-it, ishte agnosticist, me fjalë të tjera, ateist, por jo pa njohuri filozofike. Le të dëgjojmë disa mendime të tij. Ja, jam ateist. Dhe çfarë bëj? Luftoj të bind veten se deri para 100 vjetësh, njerëzit me që besonin te Krishti ishin të gjithë budallë. A ekziston pamendësi më e madhe se kjo? Kështu kuptova se bëja gabim. Pastaj mendova. Ka shumë fe, secila me elemente të ndryshme. Cila nga ato do të jetë e vërtet dhe e drejt? Me që ekziston një perëndi, një fe duhet të jetë e vërtet. Të tjerat duhet të jenë trilluar nga njerëzit. Ndoqa dhe studiova të gjitha fet dhe vërtetova se të gjitha thonë gjëra që njeriu mund t'i kuptoj leht. Vetëm një fe predikon gjëra që është e pamundur t'i kuptoj mendja e njeriut. Krishterimi. Nga kjo kuptova se feja e vërtet është krishterimi. Po çfarë ishte Krishti? Njeri apo Perëndi? Kështu Lewis mori vendimin të studionte shkrimin e shenjtë për të parë nëse qëndrojnë ato që shkruen për Krishtin. E studioj dhe e studioj me vite. Pastaj, ç'u bë? Kuptoj shumë, dhe i kuptoj mirë. Kuptoj cili ishte gabimi i tij dhe sa i madh ishte ky gabim, duke dashur të mbronte vëllezrit e tij që të mos bënin gabimet e tij, shkroi një libër në të cilin tregon jetën e tij, ku ndërmjet të tjerash shkruan. Me fjalët e mia dua t'u pres forcën disave që thon budallallëqe të pahishme për Zotin ton Isu Krisht. Si për shembull, unë Isu Krishtin e pranoj si mësuesin më të madh të jetës së mirë, por jo si Perëndi. Këto fjalë janë budallallëk i madh, sepse si është e mundur të quash mësues të madh të jetës së mirë një të vlefshëm të thjesht, kur ai thot se është Perëndi. Njeriu që guxon të thotë se është Perëndi, do të jetë i pakuptueshëm në shkallë psikopatie, aq sa të mos jetë i aftë të ndaj kasht në dy gomar. Ose është pjella më e frikshme dhe më e përbindshme e skëterës, do me thënë njeriu më i keq i botës. Ose është i çmendur, ose është mashtrues, ose nëse nuk është as i çmendur as mashtrues, atëherë do të jetë ai që thot Perëndi. Ç'tjetër do të mund të ishte? Dhe Lewis vazhdon. Ke të drejtë po të duash ta quash Krishtin të çmendur dhe të thuash se vendi i tij duhet të ishte në çmendin. Mund po të duash ta quash mashtrues të shkallës së parë. Mund ta quash po të duash Perëndi dhe të biesh në këmbët e tij dhe t'i falesh. Bëj çfarë të duash, por mos i lejo vetes të thuash budallallëqe. Së është mësues i madh, së është revolucionar i madh shoqëror, së është i pari dhe më i miri socialist. Nuk na jep këtë të drejtë, nuk deshi kur të bëhej një gjë e tillë. Lewis përfundon. Për historianin është jashtëzakonisht e vështirë të gjejë për jetën, për këshillat dhe për ndikimin e Krishtit në botë, një shpjegim më të mirë nga ai që jep krishterimi. Asnjë nuk mund të gjejë kurrë një shpjegim të kënaqshëm
në kontraditën mistike dhe të mrekullueshme, që vjet re te Krishti. Kjo sepse ai ndërlidh një thellësi të pafund me një mendim mrekullisht të drejtë. Morali i mësimeve të Krishtit paraqet një madhështi kaq të pakapshme dhe nxit një dëshirë kaq të papërmbajtshme për një përsosmëri morale, saqë nuk mund të shpjegohet përveç se me mendimin që Krishti është vërtet Perëndi. Dëgjuat ç'është Krishti, shkruar nga Meleti, Mitropolit i Nikopolit. Radio Ngjallja me ju për një shoqëri dashurie.